të lëvizësh në rrugët e qytetit të Shkodrës në këto ditë të para të muajit gusht, ka qenë dhe vijon të jetë tepër e vështirë. Situata vështirësohet më shumë në hyrje daljet e qytetit të Shkodrës. Rrallë të gjata janë krijuar edhe këtë të mërkurë në afërsi të urës së Baçallekut dhe urës së re të Bunës. Pamjet e dëshmojnë një fakt të tillë. Rradhët e gjata krijojnë probleme serioze edhe për ambulancën apo edhe për zjarfikset që bllokojnë shpeshherë mes trafikut. Një tjetër problem janë edhe pjesëtarët e komunitetit rom që vijojnë të dalin nëpër rrugë duke lypur para. Kësysoj drejtuesit e automjeteve, përveç se detyrohen të presin për disa minuta, përballen edhe me një fenomen të tillë. Ajo që duhet theksuar është fakti se trafiku i rënduar krijohet vetëm nga automjetet që duan të dalin nga qyteti, pasi krete kundërta ndodhen me automjetet që hyjnë në Shkodër. Në këtë kursi nuk krijohet aspak trafik dhe qarkullimi i automjeteve jo normalisht. Trafiku i rënduar bëhet në orët e paradites, nga ora 9 deri në orën 13 dhe gjatë pasdites nga ora 18 deri në orën 23. Prandaj qytetarët duhet të marrin masa për të shmangur këto orare, nëse nuk duan të qëndrojnë në rrallë të gjata për të shkuar në destinacionin e kërkuar.